30 vitin në galeri të minirës së Bulqizës, Ferhat Kurti ka kaluar një jetë plot me sfida. Vazhdon të punojë çdo ditë me përkushtim edhe pse ka mbushur moshën e pensionit të parakohshëm. Unë në dhjetor të vitit kaluar u kam mbush moshën për 55 vjeç dhe kam dezu letrat. Ferhat Kurti jeton me 4 fëmijët, bashkëshortin dhe nënën, në ish pallatin e punëtorëve në qytetin e Bulqizës. Të ardhurat për familjen i siguron nga puna në minier. Nëna e ka me pension, gruaja punon në stok, vetë rrim pallat punëtorëve, nga pallati gjeologjisë, është pallati 6, pallati punëtorë kanë qenë dikur, fjetore punëtorë, aty jetë. Presim të bëj letrat shteti, i kemi modifikuar, i kemi rregulluar, kanë qenë me një banjë, bën shumë punime. Në rrëfimin e tij emocionues për Report TV, minatori tregon se ka punuar në fronte të vështira. Dhe më hapi në pusit numër 8, unë kam punuar nga fillimi deri në marim. Me dëshindrinë në nivelit 16, kam punuar nga fillimi deri në marim. Me dëshindrinë, me ujmlesa, me gjithë punime që ka pas minjera, unë kam punuar gjithmonë minatorë. Në sektoret vështira, në frontet vështira, më rreziqe, në pokollona pusi. Kolonën të pusit i kuptojnë ato që kam punu me mu, se nuk i njofin gjithë. Me pikëllim, kujton momentet kur kanë nxjerrë kolegët të pajet nga galeritë. Unë kam punu, kam gjithë gjitha njerës të vdekur kam nxjerrë nga puna, ka rastis vetë që jam plagos me njerëzit, i kam nxjerrë minatorë të plagosur, presioni ose maraku ose diçka që unë e ndjesha të vështirë ku plagosi tjetëri, Nuk dosha me e pa, s'kisha durim me e pa minatorin, se duke vdek shumë minator. 55 vjeçari është dëmtuar edhe vetë në minjerë, por kempin nuk ka arritur ta përfitoj. Aksidenti parë ku jam put tre gjymtyre, gishtash, s'mora vetëm thjesht më bagu raporta. Një shpërblim, dom shpërblim që një aksidentohet dhe të morë një shpërblim për aksidenti për gjymtyre që hum, s'kam përfitu, thjesht raportat, Të ndova të më një kemp, po që më tyre që huma nuk e përfitova, dhe mi përbalu kështu si që shëm. Si që më ka nohë, si që më ka kjo zotë i mëthë, po që që kam jetën, jeta tjetë mbi gjitha, me vështërsi, me vujtje, po. Tre djemët nuk e kanë zjedhë rrugën e të atit, për shkak të vështërsive të shumta që ka pasur puna në minjerë, ndërsa pagesa dhe pensioni mbetin të ulta për këtë profesion. Unë kam tre quna, asë njëni nuk prënon të punoj në minjerë, sepse ato thonë, sa ke punuar bapë 30 vjetë. Qitë shkjojë unë, qa pasurje kam unë, o s'kom që mu, thamë fëmive me. Dikush e i knoshëm, dikush e i knoshëm, po knoshësi nuk qukë knoshësi kur të në pësion. Knoshësi qukët kur ti të kesh punu 30 vjetë punë, të kesh një lek me një anë atje ku si që punën gjithë bota, dhe ti merë një pësion që ti shërbesh vetës tone, Siminator, që kjo është më plash dhe vitë siminator, kjo nuk e egzisto fare, për pensionistat nuk e egzisto fare njëse. Minatorit punoj 30 vjetë të të ketë një lek me një anë, nësë nuk arim të mledhim lek me një anë. Se kash, 25 lek maksimumi është dita e punës. Si mas veneve punës, ka, por nga ora 7, dinë orën 3 fiton, nga ora 3, dinë orën 7, njëzit e prish. Pavarësish për peripecive të shumta, minatori Ferhat Kurti falenderon Zotin që sot është gjallë. Zoti i mos që më ka shpëtu dhe më këtë moment, sepse unë këmë qënë edhe më rëzikët e mija që kam pasë, po është dominator që ka rëziku në vetë, është dominator është fatë lumë e që është gjallë sot. Eksisto rëziku, nuk diskutohet, rëziku është i pa maqinushëm në minjerë, në Bulqizës.